që nuk shkovat marë pjesë tek në votimin për ndryshimin për ndryshimet kushtetuese. Janë ndryshuar gati 7 nene në kushtetut në 10 orë dhe janë ndryshuar më kejse në 2008. Me pak vullnet politik dhe ligjor mund të zgjidhë. Ka problem më të madhë se sa fakti që kemi ne sot korrupsionin e jashtë zakonshëm të politikës? Do ketë efektin për cilin këtë ligju miratua, ligju dekriminalizimit, me pose jo? Ashtu si që është ndërtuar, dhe ashtu si që është menduar, nuk do ketë efekt. Dy t'i ketë opozita, dhe tre t'i ketë mazhorat. Gjë që është e papranueshme për ne. Drejtësia është këtu në këtë gjendje, sepse ka dashur politika ta çojë këtu.